Nisot viti ri shkollor 2023-2024 në të gjitha institucionet e arsimit para universitar. Për her të parë në shkollë do të shkojnë rreth 29.000 nxënës, ndërsa në klasat e 10 rreth 27.000 nxënës. Disa shihen me lule në duar për t'i adhuruar mësuesve të tyre në këtë ditë të veçantë. Nxënësit shprehen tepër të gëzuar për fillimin e vitit të ri shkollor dhe shihet një entuziazëm në fytyrat e tyre. Për kë i ke marrë lulet? Kam për mësuesën time. Në çfarë klase hyn tani? 3. Në 3. A je pajisur me të gjitha librat e nevojshëm? Po. Rregull, suksese. Faleminderit. Për kë i ke marrë lulet? Për mësuesën. Në çfarë klase po hyn tani? Në klasën 3. A je i lumtur që po fillon shkolla? Po. A i ke marrë të gjitha librat e nevojshme? Po. Mirë, sukses. Faleminderit. Gjes, për kë i ke marrë lulet? Për mësuesën time. Në çfarë klase je? Në klasë të tretë. A je i gëzuar që po fillon shkolla? Po. A i ke takuar shoqet? Jo, akoma, po do vetë të i takoj. Librat i ke marrë të gjitha? Jo, sot do t'i marrë. A rregull, sukses. Faleminderit. Për kë i ke marrë lulet? Për mësuesën. Në çfarë klase po hyn tani? Klasë parë. Oh, rime. Faleminderit. Mirëmëngjes. Mua pëlqen shumë shkolla. Në çfarë klase po hyn tani? Në klasë 2. Në klasë 2. Po. I ke marrë librat të gjitha? Po, gjitha. I ke takuar ndonjë shok? Ehë. Në rregull. Suksese. Faleminderit. Okay, në çfarë klase hyn? Klasë 2. I ke marrë të gjitha librat e nevojshëm? Po. A je i lumtur që po fillon shkolla? Po. Në rregull. Suksese. Mirëmëngjes. Për kë i ke marrë lulet? Për mësuesën. Në çfarë klase je tani? Në klasë 4. A je gëzuar që po fillon shkolla? Po. Suksese. Faleminderit. Në çfarë klase je? Në klasë të parë. A je i lumtur që po fillon shkolla? Po. I ke takuar shokët? Po. Suksese. Faleminderit. Mirëmëngjes. A je i lumtur që po fillon shkollën për herë të parë? Po. Shumë mirë, suksese. Faleminderit. Mirëmëngjes, për kë i ke marrë lulet? Për mësuesën. Në çfarë klase hyn? Në klasën e 4. Në klasën e 4. A je i lumtur që po fillon shkolla? Po, jam shumë e lumtur. I ke takuar shoqet? Disa jo. Suksese. Faleminderit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. A je i lumtur që po fillon shkolla? Shumë e lumtur. Në çfarë klase po hyn? Në klasën e 4. I ke takuar disa shoqe? Po. Je pajisur me librat? Me të gjitha. Në rregull, suksese. Faleminderit. Mirëmëngjes, për kë i keni lule? Për mësuese. Në çfarë klasë po hyni? Në klasë të dytë. Klasë të dytë. A i keni takuar shoqet? Po. Në rregull, suksese. Faleminderit.